Ardian Bitraj dhe Mimoza Bruzia janë dy punojësit e Bankës së Shqipërisë të cilët u arrestuan një ditë më parë nga policia. Ata akuzohen se në bashkëpunim me njëri tjetrin, kanë kryer për 4 vite një vjedhje spektakolare nga Banka e Shqipërisë, vjedhje që ka vlerën e 600 milion lekë vetërim. Kallëzimi për ta është bërë nga vetë banka, ndërsa pas verifikimeve prokuroria ka urdhëruar arrestin e tyre ditën e djeshme, duke zbardhur dhe skemën e vjedhjes. Gjithçka është zbuluar fare rastësisht pas një auditi të brendshëm të bërë ditën e hënë nga inspektorët e bankës. Ata kanë konstatuar se një pjesë e parave të vjetra do të azgjësoheshin për të zvendosur me të reja. Ndërsa kontrollonin kutitë ku mbaheshin parat, inspektorët duan rreth se disa kutitë ishin hapur më parë, ndërsa në vend të kartë monedhave në ato u gjetën libra të vjetër. Me njëri janë kallëzuar dy punonjësit e bankës, Ardian Bitra, specialist në qendrën e emisionit të monedhës, si dhe përgjegjësja Mimoza Bruzia. Pas arrestimit, Bitra i ka pranuar se ishte ai personi që kishte vjedhur parat. Në rrëfimin e tij, punonjësi i bankës tregoi mënyrën se si arriti të vjedhë shumën kolosale të llogaritur në afro 4.3 milion euro. Kartmonedhat vinin nga Zvicra të paketuara në kuti me peshë fikse. Vetëm një në 40 kuti hapi për të kontrolluar sipas Ardian Bitrajt. Pas përfundimit të procedurave, ai merrte në punë libra me të cilat zvendësonte parat brenda në kuti, për të arritur të njëjtën peshë. Ai ka pohuar para hetuesve se ka patur ditë që ka vjedhur deri në 10 milion lekë të rinj, ndërsa ka pohuar se të gjitha parat i kishte harxuar në kumar. Ndërkohë që Mimoza Bruzia, përgjegjësja e departamentit të kësaj qendre, kishte mësuar prej 2 vitesh për vjedhjen, por nuk kishte reaguar. Arrestimi i të dyve u bë me vendim gjykate me akuzën e vjedhjes, duke shpërdoruar detyrën dhe mos kallëzim të krimit.